Çfarë din për këtë piste? Kemi dëgjuar në disa media për historinë e një shtetase suedeze që është zhdukur. Domethënë si mendoni, ka baza kjo pista apo në të gjithë rrëmujen e spekulimeve dhe versioneve, domethënë edhe kjo mund të duket interesante? Në fakt unë besoj që këtu do të ngelet vetë një piste e hetimeve. Pse? Për fakt se aspektin e sigurisë ne kemi po që ndoshta në Mursele kishte një marrëdhënie të jashtëzakonshme me bashkëshorten dhe familjen e tij dhe ndoshta nuk dukej se i njëjti, pavarësisht se ky është një krim shumë i rëndë, do të merrte një veprim nëse i njëjti nuk ishte i kërcënuar. Po ashtu, deklarata e babait të tij pas vizitës së në telefonin e tij, i cili dyshohet se është dërguar tani për ekspertizë në një institucion kredibil ndërkombëtar për të nxjerrur të gjitha dëshmitë përmes iCloud-it. Dhe kjo dhe me nënkuptu që ndoshta situata për cilën neve që në fillim kemi thënë na dërgojnë në një hetim tjetër i cili ka të bëj thjesht me privimin nga jeta e dëshmitarve, por ndonjë rast i cili mund të jetë në favor të ndonjë grupi apo individi që deri më tani ndoshta nuk është fare në kërkim apo arrestim apo edhe i paraqitur si person me interes për prokurinë të Republikës së Kosovës. Zoti Elezi, megjithatë për të ndenjur pak te ky versioni i që mund të ketë lidhje motivi apo mund të jetë brenda pjesë pistës hetimore të prokurorisë, zhdukja e një vajze në Suedi. Nuk kemi dëgjuar asnjë gjë më tepër përveç se kaq, domethënë ç'lidhje mund të ketë një vajzë zhdukur në Suedi me familjen, cila mund të jetë lidhja, pse, domethënë kjo që nga një ngjarje që nga kaq e vështirë për të vërtetuar o për të bashkuar, po themi, me çdo lloj argumenti për çdo që mendojnë që kjo mund të jetë pistë. Po edhe për ju që mendoni që kjo mund të jetë pistë dhe kjo duhet të jetë pista kryesore. Pse, çfarë dimë ne për këtë? Disa informacione që neve kemi dhe që i mbështesim në veprimet që tani mund të themi që mund të i kuptojmë nga... Kjo është dukje për cilën flisni ju, në çfarë periudhe mund të ketë ndodhur dhe pse domosdoshmërisht duhet të lidhet me rastin në fjalë? Në fakt të si që të bëhet fjalë për një hetim apo një ulimtim që kanë qenë duke bërë autoritetet të suedeze dhe për një shpërdorim financiar që ka një vlerë rreth 30 milion euro e ku dyshohet se tani më ndjera Liridon Ademaj dhe tani e gruaja tjetër për cilën nuk vim të dhënat e saj mund të kenë qenë personat të cilët kanë pasur informacione të duhura dhe mund të ishin dëshmitar të rëndësishëm për zbulimin e një rasti të rëndësishëm që ka të bëjë me si që thashtë njëherë në një loj piramida apo në një loj mashtrimi serioze që është bërë në shtekën e Suedisë nga persona të cilët mund të kenë pas lidhje me tani më të dyshuarin për vrasjen e bashkëshortes në Mursela. E kuptoj, po kur më flet për shtetasen suedeze që është zhdukur, nën kuptohet që nuk dihet ku është, apo që ka ndonjë version hetime që mund të jetë vrarë, mund të jetë eliminuar, që t'jemi pak më të qartë. Po, edhe pas informacion që ne kemi marrë nga burimet tona, cilët kanë pas informacione edhe kanë njohur familjet, bëhet fjalë për një grua e cila kishte shoqëri, ishte shoqëri në lidhje shoqërore apo edhe marrëdhënie të ndonjë aktiviteti me të ndjerën dhe në Mursele, dhe njëta është zhdukur dhe nuk ka asnjë gjurmë që nëse do të themi se është e vdekur apo diçka, është spekulim, po që na thjesht është zhdukur dhe e kërkon kush, familja e saj suedeze? Ajo është një grua me prejardhje shqiptare. Me prejardhje shqiptare? Me prejardhje nga Kosova dhe ka shtetësi suedeze, që ka besuar se familja e saj mund të kenë shkuar në Suedi dikon para vitit 1999, në më në dikon 97-98. Kur është zhdukur? Dhe me thënë është një ngjarje që... që fletë për cilën periudhë? Dhe me thënë është periudhë e afërt, e shkuar, shumë e largët? Këto hetimet që ju thoni që i ka nisur pala suedeze në lidhje me këtë situatë janë hetime aktuale, apo hetime të arkivuara? Jo, zhdukja asaj vajze dyshohet që ka të bëj me pak dit para se, mund të themi dy dit para se në Mursela me familjen e ti të vendosnin, që të kthehen në Kosovë për të jetuar për gjithmonë.